Fjalë s'po ja kuptosha. Po e pash, Buonasera a tutti ragazzi. po i dilte kështu i ajt. Po pse je ndaluar ti aty, ke ndaluar ti? Unë prano Mikelin, prano Mikelin. Po, Ja, Lojna. Nazar, Lojna Beno. je parkuar ti ma me makinë. Edhe ikën Beno, se ju loj do Beno. E, Lugre, brother i Klevis, brother i ka shkruar. Profesori do dallavere shok, po s'po dallavere kur është muhabeti serioz, si shiti mund. Dhe po të thotë profesori këtu të shajt, jo Nazar, qa thot ky Robshiri? Nazar i telefoni këtu, kur të kër, kur të gjosh i dy, të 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 të. Ja, lënë. Ere Beno, brother, good, eh? Ere kosta, he. Oh, mamma mia. Po Klevis, si nuk të boni zoti me tre koç me Kam se ma Klevis. boj. Kam se E, ma po, boj. polisi. Qa ti bende Nazarit dhe, vetëm kari një anë Nazarit. Igor. Ai pa faj, ai ishte tapër. Hai visto che bello là? Ta tha fiks ai profesori, more vesh e tha fiks. Ai tha që po rritë tek hoteli aty tha afër, edhe kam bërë fjalë tha me për gruan, po me femrën time tha. E kupton? Po e kam dal për shef, kështu. Edhe kam dalë tha të Ah, sì, quattro rosa. Aerose. Jetësor. Ë. O Nazar, neshe, gjithsesi ti mbaj mend si fytyrë vlla, se jam. Thank you, thank you, thank you. Si di. Po ti, o, unë këtu ke ky veni ku jam tani kam leto më përpara, o, ti Klevis. Edhe s'ka lidhje, po këtu janë shumë turista, këtu ke ky veni ku jam tani unë, këtu ka shumë anglez. Professore. Këtu është full anglez. Yes, brother. Na ishe, na ishe na Non gjuhë. vado, sisto. Oh, Ok, non sisto. vado. Anglez. Po, po mbaj mend si fytyrë Per ti. me la boato, Po e, po s'ka lidhje ku më shef më mua i Cosa Kërës. për temën? Poi che colpa Jo, tua? me sa si ishte ai do të ishte Dico gjithë. Colpa mia. Sì, tutto Ore, albanese. Ishte gjithë e çuna, Tu ishte pa moj. Tu Hai pa detto moj. ciao my brother, my Foli brother. Loës, qa ti folim Loës e vllai, Non 80 parlo my pikë, brother. qa të harxohet çuna thonë. Yes, Beno, but brother, brother, but famous, famous, famous. No, io sono Ja, Alba. criminale. People talk for you, it's good. People don't talk, that's problem. Super You respekt. no talk brother, you talk sister, okay? Every Ore, okay, ore, I can tell you sister, but you brother, ore. Hey, Benny, Benny, Nesar, how are you, brother? How are you, brother? very nice. Very nice, brother. Benny, Pse- can you talk like this? What's up, bro? You good? Benny, Benny, good girl, o shoku, good girl. O, o profet, dale një sekondo, dale, dale. O Nazar, më fal një sekondo, o profet, dale, o, më fal, o profet, më fal, o Nazar. Thuj që kësaj, edhe në Tiranë, dhe pse si erdhe djali në Vlorë, kur do vish më thoj? Se do vi në Vlorë, morëm vesh do vi Shqipëri Po më. si erdhi në Tiranë, kjo s'kove me Why you taku. didn't meet him in Vlora? Ore vlla, të vi në Vlorë, qa do vete në Tiranë ta What zhë time? I will come, I will come next Po, do time. vi në Vlorë. Like next When are month. you when are you going next time to Vlora? I go Valona, I go a mare, mi piace. Okay, do iki do ta qi në det ta. A mare. Ku do shi në det, o? Mal, Unë Mal, shi thot një kjo unë. se. Crevis fai brava. Valla, i kjo, i ka rënë klarinës me miliarda e. Po t'ja fuse edhe një herë unë për respekt, nuk ishte mirë. Mirë do ishte. Qa i kishe boksaj? Dico numero uno. Të parën ka një goj direkt me gjithë tope. Të dytën në byth, direkt. Kaq? Ja, fort në byth, ta ngafsheja bythën. Anna, hai Po visto? pastaj? A qa shi fuqishëm që kur të ikje, të kur të ikje këtu në live, thoshte djali është No, burr. sono arrabbiata con Nico. Ma che? Beno, you listen. What he say? I don't understand. Les të përmend edhe You stay. Beno, edhe çolen edhe lungomare. You will. Bokita unë kulo. Bokita No, e no, kulo. thot. Nazaro, che cosa stai dicendo, Nazaro? Mos i doj të gjitha. Nazari, bravo, tu! Oh mamma mia! Parla Levis, buono. Poverino Levis. Crevis. Ha. si i thuhet shirjes italisht? Po di unë italisht, po mua më gjetë ti. Të dia italisht do isha flas, do isha folur vetë saj. S'do lia të flisje profesori. O Beni, djali, djali. Para Kota. ti. Boka E, e kulo thot. E, si çai thot djali, kot. Scopare, scopare boka e kulo. Ne, aty Che po. cosa stai dicendo? Ma dai, fatti bravo! Mi tu la scopare, la giocare. Non mi piace, tu piccolino, hai capito no? O çi fort. Budalla E ke shke. të vogël, Po me karikim fare. Levis, nuk të ngrihet ti, thot, nuk të ngrihet. Do ri ulur, Nuk ngrihet vetë, mua? nuk të ngrihet. Po. Mua s'më ngrihet. Ç'u thot ajo? Me çfarë do të këtë, beson këtë ti? Ore vlla, tregoja kësaj ti, ç'u ke me mua? Ku ta tregoj këtu në live, të më bllokohet live? Tregoja, ha, tregoja. I tregoja dhe dorën djalit, më mbyllet mua live. U tregoja vlla se e thotë ke të vogël, tregoja. Ziri aktivist, shi mo. Zirja qi mo. U, Ziri. të mbyllet live mua, varika. Do t'ja puna Zirja tregime. Zirja, tregoja. Zirja shi Jo, mo. jo, aktivist. s'do lënë nam gjithë Shqipërinë. unë. Zirja, tregoja qi mo. Ziri vetëm kokën, ziri vetëm kokën. Crazy man. Tregoj vetëm kokën. Crazy, Victor. Ore Nazar, po ky kokën. Ziri vetëm kokën. Jo, lere mos na La bëni. professore numero uno. Po Ne sali numero due. Le Crevis l'ultimo persona, le Po Crazy. jo, tani neve s'kemi sa mi sa që i kemi mua, ku ta bëjmë më. Adesso kun song. Okej, okej, Beni. Isha unë profesori Beqaja kishim tregu. Me fjalë, Po. shumë që kemi. Allora, questi uomini crazy. Beno. Po jo. Beno. When you go in, when you go Ka in lënë mendja, Vlora, you will meet him, okay? Më mirë. Dove sei? You meet him in Vlora, moj. Ja, bene. E më e, la stella, e. Beni, he is Po i telling gogenarit he brenda. will not use condom. He will be straight away. You Edhe don't mbyt, have prap baby. mbyt, prap mbyt, prap mbyt, prap mbyt. You understand? Një më mirë. Tjere. Një më të keqe, se të duket se si i vogël. Me and you, baby. Po kur kërcazi kallamari do të thosh, What? Çka ka djali? Wow, perché tu piccolino? Non ho capito io. Crevis. Ojna. Tu niente. Sa picolino më qifsha arop pise. Chi c'era tu? Piccolo io, Pa, piccolino. ne shkojnë a, për qifsha arop. Tu, non Qifsha parli. miu. Chi c'è mio? Tu tu. Qifsha miu tu. Hajde na hapër, të ta shqipë. Beni, is two things. It Devi se e kuptove, ti çai thot? Qa s'po të boj më, qifsha arop. O Devi, Qa s'po të boj, o Devi, qifsha arop në gajtë, e, o Devi. O po i tha profesori, çai Daj tha? në ajër, më, kara kurva. A ti çai tha profesori? O do të shi këtë aty në byth, o do ta shish ti këtë në byth. Io pet. Po që të më shirë, kjo ka pith. Jam unë ai që e kam kari, se ka kjo. Io pet. Po, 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 kështu i tha profesori. Po shme i rëndësishëm kari se za pithi. E ke parasysh fjalë sprel. Po të bje me Kari kar në falsë pith, kjo. futet kari brenda në Bje pith. me kar falsë në dorë kjo. What? pozitiv. What? Some more. O, zoti masa ka gjetë. Ore Klevi, Pa se sheva u bythën. Ore Beno, tell tell him ore you have like this ore and he will be afraid. Tell him ore, listen to me. Non capito io, parlo a bene. Ore, Rove, thotë. parla lui, tu ce l'ho. O profe, thot njoni, ore pse i thoni Beno kësaj, thot. Ne sari, tu parlo buono. E, si, e, come ti chiami tu, come ti chiami tu? Bene. Beno. Jo, jo, ke emër tjetër ti. Beni e ka emrin, po Beno i themi ne kështu me përgëdheli. Beno, e E. si shkon. Thua si e ka emrin i vërtet, thoj çik valla. What is your real name? What? Your name. Se këtu e ke emrin e artit ti, po si e ke emrin e Beni. vërtet? My name is Beni. E ka Jo, jo, Beni. emrin e art, jo, këtu e ke emrin e artit. Emrin Gjatë. tënd origjinal në pasaportë. Gjatë e ka, gjatë e ka Arben. What? Bernardo. Bernardo, che cosa dice? Bernardo e kam thot ore. No, Beni. Edhe më thon Beni thot. Oh, my sister, parlo buono, eh. More vesh ore Klevis. Dhe një kjo është është mashtruese. Dai, professore, Po ma dhe bravo, unë, po personale. diskuton. No, Tani kjo ka emrin e artit tu në TikTok, po emrin e vërtet si e ka në realitet valla. Ore Beno, what is your real name? Beni, is my name is Beni. More vesh. ore, Mirë, e, Beni. la, la pasaporta tu. La live. Passaporto mio? Tu sei polizia o cosa? Non capito io. La passaporto mio, ku dume? Ci piara. Besimtar, qa jeti Çave kari. Ehi, Unë tu po 50 terna çave kari. Ehi, tu stupid, tu non capisci niente, tu non ascoltare il passaporto professore, mio. mi stari, ok, parlo brutto per mio. Si ke emrin, ci piara mirë. Guarda, io femminale. Tregoja. Tu niente, la professore, la my sister, tu niente ascolta. Come Guarda. Femmina, femmina, femmina. E, Asino. la kamera, la kamera, the kamerën kështu la La kamera. camera che cosa? Chiaro. La camera tu, la përball, la përball, no la camera. No, la la legjeshëm, femmina. no la legjeshëm tu, la carta. Io La camera non përball. posso. La camera. Non posso, gente la matto come te no, perché Non posso. gente la subito foto la fare con cosa strano, hai capito no? Professore parlo Albania. E ka Sì, pasur io, po. sì, io parlo con lui, ma lui non, non posso capire. Tu I'm not ready by crazy guy. Stai zitto, tutte persone, non ascoltare professore. e more vesh edhe Klevis. No, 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 I'm woman, femminile. My pit. Që ka, që ka e matos me kjo, Klevis. E ka të veku me vete kjo Eh, djali. มาง่ายๆนะแสงไม่มาง่าย Deni me kalash me vete, o ๆไม่ต้องเข้า Klevis. ใจหนูนะ มาพวกนี้มัน พี่แอนหนูรู้ เข้าใจเหรอ E, qa. E, shkoj ora 2 e gjysë, i shiva mot, me lanë นอ makinë. นจะโกรธพี่นะ Nga Nazar se nesër do zgjohesh. สูบบุหรี่แป๊บนึง Ta e kam të ezi, o Nazar, ti do zgjohesh nesër, แล้วง่ว do ง mesh me keonin pishina. Bo, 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 bo. Jo nesër, Okay, sorry, sot, my, sot. my sister. Sot për sot. Professore. Sot nesër, Do sot, mesh me keonin, o shok. โปรดิซอตอะ Deri si e kam çohet 12.000. Ke për të çuar djalin në pishinë sot Nazar. Ore, edhe po s'desha unë me e çu çohet ai 10 10 ngre në ajër. Po, e, po, s'e çe e Professore, bën. guarda amica mia. Hola, fratello Beni, come stai? Non è fratello, amica. Ue, Amica, ripeja, amica, amica. Nazari, parlo. Amica. Amica. Ciao. Hola, amica. สวัสดี Amica, เขาหน่อย që qa do pa folë, po, qa ka? O shqiptare, o. อ๋อสวัสดีเขาหน่อย O shqiptare, mos e shaj, o shok. Ka shqiptare jeti? Shqiptare, më. โอเค Ka qa pidhin ty, me që je shqiptare ti. I don't understand what did you say Hello, how are you? He is just saying Fine, you thank you. He's saying you Ma are foli also anglisht kjo. beautiful like เพ Benny. ราะว่าพวกนี้มันดังอะ Pardon Doli Genci tani, e, iku No Beni no erdhi we are we Genci. are we are we are GBPS Come ti Oh, chiami? Come ti nice. chiami? Uh, Klevis, kjo qenka thot vlla i bje dhe asaj, dhe asaj ka dhe ashtu. I Ti bie ti nga ka të asaj dhe trejave. asaj dhe ashtu. Kjo, kjo thot e kam edhe njerëz sa Beni thot. Beni kaq thot, unë e kam kaq. E kupton? E, jo anë qa pidhin të dyjave. Oh mamma mia, Crevis, you like this. Tu Po niente Beni, parlo. shi ty dhe kështu që të Tu dyjave. Nazari, Shi piccolino. fuqishëm. What is your what is your friend name? What is your friend name? What's your name? No sono gay Anna. sono gay Anna. You are gay. No you are gay Oh, me. พวกเขาไม่เหมือนคนอื่นนะ Eh, okay, let's เพราะว่า say in, เขาอัดวิดีโอ in my นะ country we just say like uh, EGB EGBT. Qa do ti, do? Qa do ti, do Ah. me lari ti? Do to, me lesti? Tu, ty dhe Beni të dyve, të dyjave. Eh, prova Pa lui. shumë Ah, va, What thing that uh, he's not he's not. Qa do ti, la mësi e mirë. Are you stupid? Ti do Stupid. klarinetën Are në you koka. stupid? Scemo. Ja, shiu dhe shoshe kjo, kjo o profesor. Really stupid. Vlla. Oh, shit. Po Klevis, e shikon që rrin dy Pino, Pikolina, a? Qa Pikolina? Qa, a ke Tu nuk provare, Klevis, tu Pa nuk ke kusa provare. bajta qifsha mi unë e shtëpisë. Ka Pikolino, shi Ka si është Pikolino, unë si shtëpisë. Të mbaj kështu, si e ro, të mbaj kështu, ka ta, ka qi, të shku këto, ka qi ti. Ty dhe shoqe, me qi të dy. Oh, adesso. Fai vedere. Mbaj kështu, ha, pa, pa, të qi. Të ka ta flok, ta shku. E pësore të pino, të qi në mes normale. Nazari, hai visto o no? Tu O sapevi jeni che lui. gjen. Eh, no, you see, you are afraid now. Ah, you see? O, më Go, gjishe go, fare. with him, go. Not sure. Okay. Go with him in Vlora, go. Not sure. เบนเปิดยังไงอ่ะ ดึงดึงอันนี้ค่ะ Go with him in Vlora, go. Vieni tu la Valona City, vieni, vieni. Eh. Vieni la Valona City tu. Io non mi piace la così, la così. Ha capito? Je të vogël e së ngrije, thot prandaj nuk më pëlqen. Po mirë më hajde na hapër, ç'ke, si çu Po, se po thuj edhe, pse i thu, pse i thu e këtë vogël, kaq të madhe e këtë i thu? Ure, Klevis, dërgoja me foto qimo. Thuj ero profe, pse pse i thuje këtë vogël ti kaq të madhe e ke ti thuj që e ka. Si jam ata që t'ja dërgoj me foto, këto, më mirë të vinë afër, ta shkoj vetë. goca. Dërgoja me foto që i motër, bëja njërë bamë. Do o po o Klevis mos e bëhat gabim se do me ta bë viral. Jo, jo, Profesor. se më rrot Do ta karja, bëj po valla. viral profesori Kai. Beni, he will send it to Vini, do- you with photo. What? He will make to his friend the photo and he will send it to you. No, no, s'po them gjë, no foto, no foto. No, no, s'mo them. No foto mi. Mi la No tula, la mi la tula Non mai. si capisce niente, poverino, Dio santo. No, no, s'po them gjë unë. Professore, oh, tremendo, anche Nazari, ragazzi. Ti pi rrok servilia. Ja me në gojë këtyre dyve bën goci, i kupton këta, po bën vetëm mua më se të kundër. Ti rrok që. Mi raccomando, eh. E. O profe, i ka unë, Beni Foto çao. che cosa? Me çu do jetosh ti më ti rrok që gjithmonë. Ore Klevis, po tranquilo, ore amigo mia, cosa stai Po facendo? po do na thot çu që çfarë na thua këtu në lagje? Eh, perché piccolino non mi piace, ha capito no? Hajde shkojmë afër kokën e narit. Parlo hajde. italiano o no? Non mi Ah, piace dai. la piccolino. Po hajde ta shkosh, ta shkosh. Ke të vogël, thotë Klevis, nuk ka faj. valla. What? Nuk i mbushet mendja Klevis që e ke të madhe, ka të vogël, thotë. Po mirë, kur ta verifikojnë Ore afër. Beni, ma tu perché pensi lui piccolino? Cosa? Perché tu pensi Mirë, mor ta bëjmë kështu vlla. Vede, si vede. Po, profesor, ta bëjmë kështu. dove, dove si vede ore? Ora dale një Si sekondë. dale. vede la foto, si vede personale, la così piccolino, ha Ora capito? çfarë no? thotë ose s'di E italisht. kam parë në për foto, thot, që nuk i duket gjë atje dhe vendi, thot. Po të kishte gjë, thot, do ta shikoja. Si kam parë gjë, thot. No, hi. Ore, kupton shqip ti apo jo? Dhe Të shpjegoja çik italisht. Ore shpjegoja kësaj, jo, jo mua, re, se unë kuptoj. T'ja shpjegojmë kësaj. E, tu, va të bene. qifsha mi unë ty moj. Chi mio tu? Qifsha mi unë to, vjeni tu la lumë mare, vjeni, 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 Paro, vjeni. vedi che cosa? Vieni, Ciccia, va, no, che piccolino tu. Non ha, non ha falje. Stupid. Na, Io qimi, stupid. po! Do, do të kama, do, do, qishu! Piçke muti, kurve muti. Scemo. Lexove Pipino, ta qifsha mi unë. Mamma mia, Sono italiano, tu qifsha mi unë. stupid. Are you stupid? Vjeni tu, vjeni! Tu scemo personale. Vjeni, do ta tregoj unë ty. Nuk di italisht, unë po them shqip, ta qifsha mi unë. Pim, pim. Scemo. Hai capito no? You stupid, you non Po buono. me nuk kapishi mi tu moj, no. Tu niente paro. Po vjeni tu, vjeni, vjeni. Ciccia mia, vieni che cosa dice? Piccolino Po così. qifsha mi unë ty moj, gjondi moj, Ciccia mirë. mio tu. No, bla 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 tu, Mamma mia. vjeni la. Bla bla cosa? Niente. No, e, no la, La che cosa? la, la, La cosa? la afër, la afër. Cosa? Ta shko kënari, Ma ta che shko cosa? kënari që hyrë që i madh. Ua, together. Atere, edhe të qifsha Ua, mos të lui, kanë tjetër. Insieme, lui ti... No, cazzo, ho sbagliato. Qa të them unë moj Beni? Cosa parlo? Ah, lui, Na bëri mullat me profesori, njeri flet anglisht saj, njeri flet italisht, unë s'di asnjë gjë. contrare donare vicino a te, Na bëri mullat. andare hotel, edhe kokenarit brenda. U shka si thot pidhrapçja. E, vjeni tu, vjeni tu la WhatsApp mi, vjeni ta ndërgoj në WhatsApp, që ifsha motrën e tij. Beni, Ke qa Beni, kanë. pala WhatsApp con Vjeni la lui, WhatsApp. lui, Mbyllë live se ta qiva atë motrën, mbyllë Chi live. va motta? Mbyllë se të qiva ropi të motrën, a të Stupid. qi fuqishëm. Po të dalësh tu do thuash e kishte karin e madh djali, mos e një se ta qiva motrën pill. Stupid Te me ka chi va naçi, motta? ta Chi qiva va mi unë në motta shtëpi. Ta qifsha mi unë. Isha mio. Jem mësuar me Pipinon ti në Italia. Ore, Beni, ja, ore, mere në WhatsApp, po foli, tregoja në WhatsApp. No WhatsApp, perché stupid? No. Ore, Beni, pala lo, eh, su WhatsApp con lui. No. Ma perché no? Re? Tu piccolino piccolino, WhatsApp, piccolino, no piccolino. Parla con lui in WhatsApp. No, non parlo. Ma perché non parli? Perché è piccolino, lo stesso lui. Vieni tu da WhatsApp, ma dërgo WhatsApp. Se non c'è piccolino, è grande, che cosa dici? No, così. E ka të vogël thotë Klevis i thash, e ka të madh thash, po thotë e ka 25 cm. O ta qifsha miu, nuk e të na, na, na. Na, ajo që dua ti ta hap bythën, na. Okej, va. Ta kafshoj bythën, unë dhe si ta këshu, pa le të të hapër, ta shqy bythën, ta hap pidhin. Pidh motre. Mama Po po iki që na çoni atë në Shut up. Po bëj vrap qia motri. Shut up, Qa s'ka ty, stop, unë shit majnë aer. Stupid. Po të shkund, të shkund, e di ku thotë të Po ta shkund, palu. të shkund puplat. Ma cosa parlo? E, lui, Hajde na, Andre, ta qifsha rob, po mos trego vërtetën këtu live kur të iksh në Itali. Wow. Hajde na afër. Hajde tash ku shku kënari, ca e kam, hajde. แม่แม่ยังพูดพูดดีๆพูดดี Hajde ๆ mu, se kam i që kur bën kështu pidhrosja. แม่ Si ja bën ส่ง kështu วิดีโอให้แฟน pidhrosja. พี่แป๊บนึง Sono le, sono le. โอเคยูพูดดีๆหน่อย พูดดี Mi hajde na afër, keni lënë. เขาไม่เข้าใจหรอก ๆ โอเค Veni, parla con lui a บอก WhatsApp. ว่านอนนี่ค่ะ นอนนี่ค่ะโรเบโตนอนนี่นะคะ Do profe ma dërgoj kjo më. Ok. Ciao, bellissima, come stai? Come stai? Ajo po ndjen pidhin ti tu come stai. Grevis la. E, kjo është good, good, ti cop cop. Ta bëj çik xheloze, vari ka. Oh scemo, stupid. Është pidh kjo që e rop në pidhën. You non E cop buono. cop, ja vari ka. Oh mamma mia. Kjo të pakën del ollin. Niente Ti ma nuk do që serioze ko. Ku the këtë ti Klevis na inati tani bëj qefin. Qa robe ty kështu direkte. Po, le të jenë zbuluar. Ti shih njërën edhe tjetrën. Nxire karin atë pidhin kësaj, ba, fute prap qiro, futja edhe kësaj qiro. Le qa bi këto foto. Ta Ishte zhua, qa miu. Ta Ti e mësuar, ti qa motre. Je shqiptari di apo jo përgjithësi? Pa pjani ishte Shqiptari, kokën kësaj. po shiu, pidh. E lë shpirtin Ej, të jo. pidhi. Të qi fuqishëm, shqiptari. Why? përgjithësi. You E stupid. krem nga What troni. this? Kështu e ka shqiptari përgjithësi. Të qi Oh mamma fuqishëm. mia. Edhe ata kesh dhe për nder, që ti zhvëzol dhe palcën, më në ha karin. Professore, what? Po të duroj shumë, më në ha karin. La come si dice a albanese la pazzo? E la albanezi, la albanezi, la Mendu. pidhin, la pidhin. Pendo, A shku pidhin. pendor, I çmendur. ish mendor. Ish Shmendër, mendor. e, po kështu do thuash ti i Ish shmendër. mendor, Kerevis. Po kështu do thuash i pidh motre. Ish mendor. Che mo? Një dhje mutit, mirë. You're lying to me. You're lying to me. You're not gonna send me a lion. No one ever has sent me a lion. Every single person that's ever sent me a lion has Po ri, po ri kjo pidh ropqa numër 2. Ushato. Ore beno, ore beno. Ma perché ore non ore per favore ore vai a Vlora, io pago tutto e pin kafe me Klevisin ose plasi ore i doli na hundët. E! Një moment. E! La mi, la djersitja, pa bërë gjë. Ma gjë 100 pidhën në bytë, filloi fuqishëm Ho dhe. capito, Kjo professore. tjera, djersita Ore, la lui voglio contrario a te. E di çfarë të bëj, e? Tu va, Gjona se apo jo, tu ma pidh motre, se puoi se se s'di unë andare asgjë. Albania, Di italisht. io pago tutto. Io pago tutto. Io, Per io, questo per scemo. Gjo këtu ma ta qifsha io, të motre. io, Io stato motor. Po, është bytha jote Ore kjo. Beno, io pago Dale, tutto ma se perché ti italisht. lui, se A, është tu bytha jote kjo. vai Oh, mamma mia. Ore, Pa tani jote. shiko profesor, ti moj. Jo këtu, gjallë moj. Mi dhje, është bytha jote kështu se s'di italisht, që ta shpjegoj kështu. Që ta bëj gjeste. Është bytha jote këtu. Do vishin afër të mua. tuo tuo culo, Dhe unë ta e të bytha kështu direkt. Get up. tuo culo, Po, ta qi, ta mbaj kështu. Po jo një herë, ta qi fisin një herë. tuo Dhjetë culo. një herë. Ba, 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 ba. Ba, ta qi fsharop ti. E ta të bëjave. Oh mamma Qi mia. fsharop, e mësove mi. Ti sharop. Ta qi miu. Ti sharop. Hajde, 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 hajde. Ti sharop. Hajde, shku, shku, Ti kena, sharop. hajde. Tu. Scemo. Hajde, hajde, të si i hajde. Oh mamma mia. Tu Hajde, passo. shku, të tiro, na neve. Wow, tu testa non buono. Nuk e di ti që po çuna po rënë Tu non buono, tu stupid. Të qi fuqishëm, s'të lë të mbat. Oh my god. Qesh. What is? Are you crazy or what? Nuk e bën dot thot. Oh, na fiksoje ti o profesor, ora i beson kësaj ti, do, si e bën dot. Ore profesor, i beson kësaj ti apo jo? Çfarë po? Ore Beni, tu vai a Valona? Io pago tutto. E, të qifsha miu! Isha mi Jersida, tua. me kara kurvë! Ore Klevis, dale se po i them. Jersida, ta hap bythën të me kjo. Po Klevis, Ta me gaje, ta Oj, shqimu! stai zitto, shisha mirë. po Klevis, dale se po i them a vjen në Vlorë ja pagoj unë gjitha. Beno, se tu vai a Valona per Klevis, io pago tutto. U bollit profesori, që ja jem. Mamma Per mia. contrare lui ore. Oh, mamma Po se mia. pranon më profe. Po nuk dua se janë në një diskutim interesante, nuk doja mos Jo, më nuk flasën asnjë fjalë. Po, aq. Ok, Beno, tu vai per contrarre la Klevisi, io La pago tutto. profesore, la kollitja. Hotel, avion, tickets, everything. Mila, Dula, Ma che cosa? ma che cosa? Qa ka cosa? Pi shkurt, të qi, kështu, direkt. Ba, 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 qi, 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 Oh, scemo. Giusto sì. Qa ne ku që me ty? Të qi në stallë ku e, qa Tu scemo, tu non buono. E qa je, Ok? dhe në te me pesyje me ty. Madò. Madò. Ere Beni, what you do? Ere? Che cosa stai? Professore, E ka djali, nuk është Një interesi persona djali. non buono, ok? Ore, io lo so, ore, lui non è buona. Ma Lui- tu Lui là. voglio per contrarre lui or no? ore? No, perché lui è stupido. No, ore, no, lui gioca a cuore, lui è serioso in privato. ore. Wow, like Elvis, small, piccolino. Po, po. Se ka të vogël do të Klevisi edhe Profe, tani një sekond. Beni, Hada. io e te, io e te, la lui e lei, thuja ti profe me dënime, ti gjuan, ti me këtë gjuan gifte, unë bëj dënim edhe Klevisi dënim. Kjo gjuan gifte Klevisi. Giochiamo due a due. Io Ah? Ishim muhabetin e ku e hodhi ky. Klevisi tu con Kozaku. Ah, เขาถามว่าเบนจะจะเล่นกับโคสาเปล่า Hajde Klevis pa na rane Klevis. Me qa e kemi, qa është Me kollitja? qa e kemi, një minutë, me qa e Po kemi. Klevis, e keni po humbe ti, do t'ipi Beni, po humbi Beni t'i ipish ti. Jo, po humba, po fitova unë do ipi Benin. Okej, Po humba unë do qi Benin, në byth. dakord. Mirë moj, Beni, do të qi miu. Ta qoj Benin në pidhin. ma cosa sei tu così, tu niente paro. Mbaj ka të Tu, small boy. Tash të pështy në pidh kështu direkt. Se mos e mendoj që jena një krye pidh. Stai zitto. Ta fshiro në Niente pidh. paro. Mos mendoj se jena një Ah, mamma Tu je mia. rron çdo Mamma kohë, mia. po para. Ti je një gojore direkt kot, për shplarje dhe ikë Paro. Për shplarje. Oh, ma. Professore, che cosa? Questo qua. Ore, che cosa, che cosa, vai con... Ehi, vai a lui... Cosa? Vai Valona. paro, amico tuo, la... non buono. Klevisi E, la mi, la mi tu la bocchino. Klevisi adesso perché è nervoso, Po shikoj perché thjesht për një bocchino. giocatore Eurolotto. A që jeti, si je të shumë ti? Ma tu sei pazzo, personale. Oh, mamma mia. Professore, amico tuo così? Non ho capito io, mamma mia. Ore, lui voglio contrarre a te. ore. Mute. Qa kjere va që bëm ju Hiqe hapja zërin apo. Po le tani, ne kemi muhabet këtu. Sa të luma zemra ime Me këtë tjetërën lart vin ky. Va bene. Ore Klevis. O ti Klevis, ngjo. Ku është kjo? Po Ngjo do vi kjo apo jo? Po jo, po vi kjo. Po s'vjen ajo, ka frikë. Po kozak, thoj që kësaj do vi apo jo kjo? Nuk është pranon ty më Klevis. Istituto cosa, tu mamma mia. Ehi, tu là. E, po pse e bën e? Po kozak, pse e ngrë këtë motërqirin dhe më ul mua? Cosa? Basha kam, apo basha kam. Cosa? Cosa tu là? Kjo kush e di sa herë i ka lënë klarinetës na koka. Koka në Stamboll Po dhe Klevis, trupi sa i në vërtetën. Po çela, sa ditë ke pa qirpith, vlla? Ë? Sa ditë ke pa shtrydhur bolet? Një javë. Ja, ja, ka më shumë. Një javë kam. Mendou mirë. Gelata. E, o kozak, po qa e bën këtë kjo i bie klarinetës ditë për ditë. ore. Qa e bën kotin? Po le të bjerë, ç'pun kam unë? Po mirë, më. Po ta shqite një herë unë mirë është, ta shi fuqishëm. Çfarë ka? E thuaj. Ta shi. เบนพี่ไม่มีเหรียญแล้วหมดแล้ว Na? Cosa profesore parlu për me. Gjokë tuti më. Të shi fëmija Malo, profesori brutto, dhe unë bashkë. Che cosa parlu? Te i thua profesorit, po që ju mua, se s'di unë italisht. Profesore. My sister. Unë thash unë, të qi miu ty. Mi tu të qi miu. Cosa Më mbaj kështu në ajër, koza, koke nari, të kërcet, baba byp. La Po, kalamari, E you e toka stupid. bebe. E you persona stupid. Moj, นิโคมันหนีพี่ të kështu kështu të pidhi jo, të të fusë dhe karin. E them ikë se të qiva motën. Ik hapo një randin, apo na ha karin. Stupid. Po të kam thjesht për shplarje, mos me do se emra një kështu nga jetë. Ku t'ja ha karin se qa gjeti. Profesore, cosa La bocchino mi, tu la bocchino. Thjesht për një gopino, për bocchino, për një shplarje. Ah, broki. Mi spiace. Le, e di si të shkojnë ty la calamari. Mi la calamari, mi tu la midhja tu. Calamari Mi, midhja unë jam calamari. Shisha, rob, tu piccolino, tu niente. Po qifsha motrën, Shisha mio, shisha motra. Qifsha miu, qifsha rob, qifsha Niente miu, paro. qifsha rob, qifsha Shisha miu. rob O qifsha miu, Shisha mio. qifsha miu tu. Shisha mio, shisha pio, O shisha rob. qifsha miu dhe fuqishëm, ta shi miu fuqishëm. Tu. Ta shi miu në miu. Shi mio. I qi rob miu dhe nuk se ka bërë miu të qire miu ty. E kupton çfarë e bi miu? E kap miu, ja qia në miu. Mia, Pikachu. Ta qire ty miu, dhe e kupton. Pikachu. Klevis, mbaj me të bua të vlla, qa kjo? Mamma mia. Ore, po ka pati kora që thot, e di qa thot kjo ore? Ore, do E di ikim qa thot kjo? tjerë tane. Kjo thot pidh motra pa par fare. Unë i them, hajde në avër dhe shkoj me fak. Është koke lensi të madhe apo s'është? Vjeni në avër tu la la. Cosa parlo, profesore? No la. Ku piace Kleviso, ku piace La Kozako. fizikisht, la Vale, mila tu la buono. fizikisht edhe shikoje. Të shi vertikalisht horizontalisht apo jo? Un secondo, re. Quale, quale buono ragazzo? Kozako o Klevis? Non lo so, io adesso, tutto piccolino, tutto due. Vieni tu, vieni, vieni, vieni. Ma quello così, piccolino così. Ma cosa vieni tu, po me, të Che të tregoj cosa? unë. Ku ta shikosh? Vieni tu, Non, vieni. non differenta niente, Po, tutte e vieni tu, due. shimsha mio, vieni tu. Shisha mio. Bla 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 ko. Non niente parlo. Bla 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 bla. Vieni tu na. No Bla, bla io. bla bla. No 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 bla bla bla. No, io Vieni bla, tu bla. provoje edhe shikoj. Eh, Vieni, vieni. Oh mamma. Po vieni më sot. Qa do të bëj po më re në afro? Ha ta shifsha mio. Ah, stupid, Profe. stupid. Vieni, vieni. A gjolo, profe. Mamma mia. Po. Që ka rëndu shumë djali, vlla. นิโค I tjere, mos ta shermi ke ndërnduar. Hajde profet e në mo. Ciao. Wow. Tanto tornare professore perché la, eh, la psicolopati lui matto Qa per qa Po kjo? them të vërtetën thotë edhe e kam xhan thot, nuk është shumë, se ngacmoj më. Kam gjanë, thë, se ti thonë. O Beni, lui, la, la Kleviscella, la tanto ieri la boxer. Gang. Ha capito? La champion, Albania. Champion quanto tempo fa? Ë, tre anni fa Ah, Albania o tutto mondo? Albania, Albania. Albania. Wow, mamma mia. Champion, champion. Beni. E, Beni. Dimmi. Një sekund ta bëj me shenja ose s'di italisht unë, vari kare me disku. Me shenja prit. Ata shifsha motrën me gjithë telefon. Dale këtu me, pidh motrën. Daj, pa, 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 pa dorasha fare. Jemi këtu. Jam këtu, unë jeti aty. Unë them të qinë e byth, edhe kokarin e madh. Të dukem si po shku si jam djali. Të shi edhe në byth, edhe te pidhi që ti para. Do të fus karin direkt te pidhi. Të shi fuqishëm, të ka dhe na flokë. Ehi, ehi, scemo, stupid. You. Motre. Unë të them që i fuqishëm ti vazhdon akoma. Hajde, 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 në afër, se ta qipa miu. Be një me shenjë bravo gjysh. Ore, be Hajde, një në me afër, se ta qipa miu. Be një me shenjë, qysh do t'ja bësh se ta kuptoja se nuk e shpjegoj dot as në italisht. Tregoja me shenja. No la mi, po la shpjegeshe Mila tu. Më thonë që e ke ti pidhin, jo, unë nuk kam ka. Të qi me pidhin, kështu direkt, pa, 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 që i fuqishëm, aj këtu, Ah, direkt. ma che cavolo dice? Tu cazzo piccolino, o scemo, tu! Io sono piccolino! No, no, pidhin, ta qi pidhin. Piccolino! Piccolino! Hai capito o Vetëm no? bëjnë në ajër, ti vazhdon akoma, Piccolino. ta ke ngrënë karin. Piccolino! Hajde në afër dhe shikoj e provoj, më na karin. Piccolino! Ah, ngjetë e nështë e karin. Uff, niente, io non mi piace piccolino, hai capito o no? Hajde më, pitë shkuar, hajde në afër. Po më pëlqen thotë që e ka të vogël thotë, nuk kam këtë dua thotë, s'më bën punë. Ore profesor, ti të beson këta apo mua ba? Se se. Ore kjo thotë ore vlla, tregoja o Ore ki thot mua. kjo re, le ca thot kjo re, pidhë ropqe. Tregoja në WhatsApp ore vlla. Te ke ka bërë futje ti e nxire që e ngjem. Le ca thot kjo i vogël, hajde më në afër ti. Qifsha miu tu. Qifsha miu tu. Ciscia mio! Qifsha miu tu, vjeni në afër tu, vjeni. Vjeni tu në afër, vjeni, vjeni. Ama vjeni, Beno. qifsha do. O Beni, lui, un metro, uno metro. No, Ta shoh, ta shqyej bythën apo. no, Të piccolino, ka të flokra dhe të bëjë kështu. Piccolino. O Klevis, piccolino. o Klevis, po të thot xhuxh me rëp shpije. Piccolino Clevis. Ta ka O Klevis, po të thot xhuxh me rëp shpije. Qa thua? Që mos të flesh gjumë. Na në mëngjesit të ndarë. Se le të flesh gjumë, që i fsharop. Të më thuash, s'po fle gjumë, s'më rash rehat. Tash ka çoj bythën, të çojmë në Itali me shenja në byth. E në gjithë trupin. Ti vopçe. Unë të bëj shenja shenja të qi dhe O fuqishme të bëj shenja profesor, shenja. shpjegoja ti që po i thot kjo xhuxh, La qirja, la dhunshëm. Ehi, niente La parlo, massimumi. stupid man. Ti arop në pirë. No, la persona parlo brutto qua, la Nuk ka ameniente. di që të shfut kari Cari, po. cari, che cosa? Tu sei sto o cosa, cari? Tu. Ma che cazzo? Tu. Ai, già. No, io parlo persona sotto l'urlo. A professore, Diciamo. perché parlo brutto, non per Crevis, hai capito? Ma scemo questo qua, hai capito no? Non buono. Mamma. Lui gioca, gioca, ma lui non c'è. Lui gioca. E No, giocare. dopo torna, lo conosco, questo qua. Pure lui, eh, lui ti lui. Ore si t'ja them unë kësaj ore mas e ka fiksim ma i kësaj ore vë. Ore lui voglio con- contare a te ore. Cosa? Cont- Lui voglio contrarre a te. Eh. Lui ti voglio bene. Maybe innamorato. Or fissato con te. Sì, ore, sì, ore. Non buono, professore. Ore lui ti piace, ore lui ti piace. Perché lui non ci crede o credi? Perché lui ti voglio bene. Lui ti piace. No. È innamorato con te. Ah, ma se tu dici a lui, tu Cosa? lei ti vuoi, Sì. lui ti lascia. Due. Usaku po vle Professore. Edhe beno. Dai, via. Fai bravo, mi raccomando, eh, non Sì, fare. amore. Però, cavolo. Fai bravo. Roja, respekte. Ku është ai? më? A është live? Ti moj, Vedi. ti më, e qifsha atë miu. Parlo Ta shi, buono. ta kaloj bythën në konvergjencë. Di qa është konvergjenca apo jo? T'ja bëj kështu. Bythën. Crazy. Të kaloj bythën në, me- në konvergjencë, vlla. What is this? E kupton më, pidh motre. Të kaloj bythën në konvergjencë. Ti shpjegon ti Ka konvergjencë që s'më e përsipër. Cosa Ka c'è? marru punën. Ore ta, ti moj, pidh motre, ta, ta rrëzoj se unë numrin e shashisë. Stupid. Io non buono. La shkon puplat. You stupid. Mi, mi tu la shkon një puplash, la mi tu la shkon një pluplash, la fuqishëm mi la tu, la maksimumi. Të më Ja thuash e ka në faleminderit. pire, Të qifsha rrop. Të më Qifsha zhvëzon rrop me duar. parë, që do unë. Paro, Qifsha rrop, ta kesh e për nder. Pi dhe rrop që. Të qifsha miu. Mi kupton? Dukem si i vogël. Mamma mia, stupid. E kam Mi kalë. piace per te, you see? You stupid. Why you run? Pa che S'po sta fa? kupton ti me të qifsha miu. Nuk më them ati në afër të shikoj kokën e narit. E kam të madhe apo se kam? O profe, s'ne me adresë të re ky, ja kanë mbyllur. Jo, është me adresë të re, ka hapë tjetër. Qa do këta? Pse se ka atë të vjetrën, çka ka ndodhur? E mbyllë edhe hoqë. Te? Sa vape. Po kundë e veta. E shite o Okay, Klevis? sorry, what time now? E shite profe? What time? Jo, qa shita, po zhbllokuar live kam problem. Nuk e di. Çka problemi ke? Është më rregull. o, Adesso alle 3, so 2 hour more. Okay. Një sekondë se nisa i muzikën po se vura.